ndaj udhëheqësve të UÇK-s një akt akuzë pa dëgjuar, ndërkohë që për asnjërin nga personat e marrë përgjegjës penal të ushtrisë serbe në Kosovë nuk ka ndodhur gjë tillë. Vetëm për Ratko Mladić është kërkuar të kërkesa për procedurë është Kuvendi i Shqipërisë të ndërpres punimet menjëherë, të ngarkojmë zotin Hasani dhe zotin Shehu në Komisionin e Politikës Jashtme dhe ta përfundoj fjalën. Të përgatisim me urgjencë një deklaratë të Kuvendit të Shqipërisë, e cila duhet gëzojë mbështetjen e gjitha palëve në Kuvendin e Shqipërisë për t'i bërë qartë Hagës dhe çdo aktori tjetër se Shqipëria dhe shqiptarët, populli shqiptar nuk mund ta pranojnë një të tillë të hedhur kundër një lufte çlirimtare, sikurse ka qenë ajo e popullit shqiptar të Kosovës dhe ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Kjo deklaratë e Kuvendit të Shqipërisë duhet të miratohet menjëherë. Dhe ti që i ke shërbyer gjithë jetën tënde Serbisë, lirojat foltore Selenam. Kemi një propozim nga kryetari i grupit Partisë Socialiste për hartimin e deklaratës që ngarkon dy deputet nga dy krahat për shkrimin e saj. Ndjes. E votojmë, e hedhim në votim propozimin dhe ndërkohë